Porto bem betet për fansuesia jon. Edhe një arkëmtani nga ana tjetër, ja mundësia për Kosovë, një gol! 1-0 minutë e dytë farë starti i Kosovës. Minutë e dytë me njerë ka qënuar Kosovarët. Ashtë e mundur. Nuar me tani Vahlen, super starti i Kosovarëve. Arber një gol me dërtet i bukur, s'ka fjallë pas një gabimi këtu në fazën defensive, por këtë ditë e me të majtën në këtë mënyrë nuk është asë njerë letë. Dërshojmë kornerin e dytë, a do të vje dhe goli dytë i Kosovës, për para dhe gjigante Ilir Berisha. Arkim në shtyllën e dytë, mjaftë i rëzikëshë, o, qëfar goditje! Super goditje është dhe kemë më kaqë nuk përvëndaj mbranda. Të gjithë direkt në port, nuk u kuptuon në shtë. Dhe ja këndërsurmi, Fezolao, pozit e rikut, dhe kësht për karton të kuq. Kësht për karton të kuq. Bele duhet të ndërshkohet të shojmë ndimin e Enea Jorgjit, dhe është karton i kuq. është karton i kuq, me merit të plot, e pak po dilte para portierit, gjigante, Erton Fezolao. Sonit tjere dhe goli, ja mundësia për golin e dytë, a do të vje golin e dytë? 2-0 të farë, starti tjetër, i bus qeshtër dhe morë e Saiti. Minute 46, 2-0. Edhe njerë Brahimi. Arsa konë shumë Brahimi Arber, sa bukur i u largua 200 mbrojzve të mënesa shumë njerë. Ja, një shumë një qëfar stopimi topit artare, u tërgua shumë gjak tëftë.